Janë pezulluar 5 ndeshje e futbollit të Premier Ligës për shkak të shtimit të rasteve me COVID-19. Detajet në e sjetë Greta nga Kubi. Esmeralda, kjo njoftim ka ardhur nga faqja zyrtare e Premier League, e cila ka njoftuar se do shtyhen dhe 4 ndeshje të tjera. Në këtë momente janë të pezulluara dhe do të ketë një afat tjetër kur këto ndeshje do të luhen. Më përpara, Premier League ishte njoftuar që është pezulluar ndeshja e Manchester United, e cila do luante përball Brighton, por po ashtu njoftimi më i ri është që do të pezullohen dhe këto 4 të tjera, të cilat do të luhesh me datë 18 dhe 19 dhjetor përgjatë kësaj fundjavë. Kjo vjen për shkak të rritjes së numrit të personave të infektuar nga COVID-19. Sipas të dhënave të fundit, janë rreth 90.000 raste të reja infektime të ndodhura përgjatë ditës së djeshme të rezultuara në Britani. Por edhe më përpara, Premier League i kishte njoftuar qytetarët të cilët do ta ndiqnin ndeshjen nga afër ndeshjet e Premier League se duhet të kishin marrë disa masa të cilat që të ishin të sigurt kundër COVID-19. Fillimisht për të ndjekur një ndeshje të Premier League, duhet të ishe i vaksinuar me të dyja dozat e vaksinës ose të paraqisje një test negativ kundër COVID-19. Gjitha këto dhëna lidhur me situatën e COVID-19 duhet të ishin të plotësuar në formularin online i cili gjendej në faqen e Premier League. Gjithashtu, edhe në rast se je i vaksinuar, duhet që me vete ta kesh certifikatën e vaksinimit për të treguar në momentin që do të futeshe për të parë një nga ndeshjet. Maska kundër COVID-19 është e detyrueshme përgjatë gjithë ndeshjes dhe po ashtu duhet të ndiqen dhe masat kundër COVID-19, si për shembull distanca nga njëri tjetri dhe mos heqja e maskës përgjatë gjithë lojës. Në Britani nuk janë masa të reja këto të prezantuara nga Premier League për të ndjekur këto ndeshje, por përgjatë kësaj jave ka pasur kufizime të reja kundër COVID-19, si për shembull që gjithë punonjësit e vijës së parë të shërbimit kombëtar të shëndetësisë duhet të vaksinohen me të dyja dozat e COVID-19 deri në muajin prill, por po ashtu gjithë qytetarët duhet të jenë të pajisur me testin PCR ose me dy dozat e vaksinës kundër COVID-19 për të hyrë në ambiente si në klubet e natës, për të ndjekur ndeshjet në stadium, por po ashtu për të hyrë në ambiente të cilat mund të ketë grumbullime deri në 500 persona.